Takimi i negociatorëve nga Maqedonia dhe Greqia me ndërmjetësi ndërkombëtar me tyunimit, i cili duhej të mbahej më 20 ose 21 nëntor, është prolonguar për 90 orë, thonë jo zyrtarisht burime diplomatike. Sipas burimeve të njëjta, prolongimi është bërë me kërkesë të palës greke. Takimi do të mbahet në Bruxelles dhe këtë herë do të jetë takimi përbashkët mes përfaqësuesit të Maqedonisë Vasco Naumovski dhe atij të Greqisë Adamantios Vasilakis së bashku me Nimicin. Mediat greke tani më kanë dalë me paralajmërime se pas një pauze të madhe, Nimic do dalë me një propozim konkret për zgjidhjen e çështjes së emrit. Sipas mediave greke, Athina pret që pas fitores të kryeministrit Zoran Zaev në zgjedhjet lokale dhe stabilizimit të qeverisë, Maqedonia të vazhdojë me aktivitetet e vullnetit të mirë me të cilat do tregoj se e braktis irredentizmin, siç është ndryshimi i emrit të aeroportit në Shkup dhe largimin e përmendoreve të vendosura në kohën e Nikola Gruevskit. Publikon Radio Athina 9.84, Real GR dhe Lefi Media. Mediat greke transmetojnë që zëvendës kryeministri Koço Angjushev dje gjatë fjalimit në debatin në institutin John Hopkins në Washington, ka kërkuar nga SBA-ja mbështetje për zgjidhjen e kontestit e emrit. Lidhur me këtë çështje në një deklarat për Mian, ka folur edhe Daniel Server, ekspert për Ballkan dhe profesor në Universitetin Amerikan John Hopkins. Ai vlerëson se është e mundur që në vitin 2018 të bëhet tepërtim në zgjidhjen e kontestit për emrin dhe heqje të bllokimit për pranimin e Maqedonisë në NATO dhe fillimin e negociatave inkuadruese me BE-n. Duke i komentuar pritjet optimiste nga Shkupi, Athina, por edhe nga Washingtoni, të theksuara përmes zëvendës ndihmës sekretarit shtetëror të SBA-s Hojti, Server thotë se zgjidhje mund të gjendet posaçërisht lidhur me pranimin e Maqedonisë në NATO. Server thekson se rusët do të provojnë gjithçka që ta pengojnë Maqedoninë të hyjë në aleancë. Presion ndaj Greqisë, financimi i politikanëve anti-NATO demonstrues të huazuar, propagandë intensive nga RT dhe Sputnik, provokimet armatosura, madje atentat dhe grushtet, e gjithë kjo do të jetë në menyn e tyre. Më mirë është që të jeni të përgatitur për më të keqen, thot Daniel Server.